Me këto vargje filloi seanca e kuvendit antifashist të çlirimit kombëtar të Maqedonisë. Sot pas 79 vitesh, në të njëjtin vend u takuan presidenti i Maqedonisë dhe i Serbisë Stevo Pendarovski dhe Aleksandar Vučić. Predsjednik Pendarovski je evropskih shvatanja, on ne ljubi ruku, ja sam ovih naših trpih. Ja sam pola Balkana. Pas takimi dy palesh të dy presidentet konfirmuan marrëdhëniet e jashtëzakonshme që ekzistojnë mes dy vendeve. Pendarovski theksoi se fakti që manastiri tani gjendet në territorin e huaj nuk do të thotë që maqedonasit të mos vinë dhe të festojnë festën më të madhe kombëtare, dhe në këtë mënyrë ti respektojnë ata që e bën atë akt shtetëformues. Koga në territoria në druga država, a ve prečekua predsedatelot në ta država, za qin koje je od najgolemo značenje za vas, za vašiot narod i za vašata država, ništo drugo osim golemo blagodaram za predsedatelot Vučić. Минатата година реков, драго ми е што и ова година тоа се потврдува и се надевам дур сме живи и понатаму за век и веков, како велиме, ќе остане така, ова, да биде една добра традиција која нема да се прекинува од политички, црковни или било кои други причини. Вучич тха се është кënaqur кур сот на мънѓес ка пар njerëz që flasin maqedonisht, duke shtuar se dy vendet janë miqësore me marrëdhënie vëllazërore dhe dëshmi për këtë është shkëmbimi tregtar prej 1.5 miliard në vit. Vežbao sam na makedonski. Čekam. Ja nemam problem sa tim, ja vidim kako ste evo pažljivo bira reči, pravi onaj moderni evropski predsjednik, on to sve u neku foliju uvije, vodi računa da li će kaže ovu reč, izgovori onu reč, ja to, ja nisam za to, ja sam za ovaj balkanski prostor. I, a stvarno mislim, i ne umem te sitnice da izmerim. E, Vučić mburaj se ka mësuar edhe gjuhën maqedonase. Neka vi je čestiti vekovit Ilinden, ognjištena tatkovinata i želim vam srećan praznik. Želim vam srećan praznik i da se uvek osjećate da ste dobrodošli i zaista ste dobrodošli bilo gde na teritoriju Srbije. Pas fjalimit para medjave, dy presidentet Pendarovski dhe Vučić janë nisur për në Vranj, ku sërish do të diskutojmë për marrëdhëniet e përbashkëta mes dy vendeve.